Siç e shihni, sot jam veshur si kryeministri, do më thënë me tuta sportive poshtë edhe me një xhaket. Do thonë juve: "A kam Edi Ramën këtu?" Jo, nuk na vjen Edi Rama, se është shumë i zënë me fushatën. Por kam një socialist të mirë, kam një socialist të vërtet. Një ndër ata mendimit kritik dhe një nga ata kolosët e politikës qytetare, unë e kam studio dhe është zoti Petro Koçi. Mirë se të gjeta. Mirë kur infektohesh pozitivisht. Shiko, është diçka që mund ta neveris politikisht. E kam gjithë drejtën e botës, si një socialist mund të neveris si Berishën për gjithë metat që ka, që është pafundme të meta. Por unë përpiqem që t'i marr gjën e mirë. Por shpresojmë që o mret. Unë e kuptoj që ata janë lojën e tyre politike, ka gjithë drejtën e botës ai, i ka zarët në dorë. Ata i kanë zarët për momentin në dorë. Klas, po themi, oligarkësh, të pasurish, të cilët kanë në dorë shumë pushtete. Domethënë, mund mos kenë shumë pushtet politik, por duke patur pushtet ekonomik dhe mediatik, në farë mënyre kanë edhe pushtet politik. Këtë se kam fare problem për ta thënë. Jemi racional. Është një, për shembull, mund t'ju them një gjë për të cilën kam folur dhe le të përdorim termin "më ka zënë goja lesh". Më ka zënë goja lesh fiks. Hipotekat. Hipotekat. Domethënë, edhe nëse ne flasim për sfidën e këtij 4 vjeçari që vjen, për mua hipoteka është sfida që lidhet me qytetarët. Nuk e merr dot. Nuk e merr dot. Ka korrupsion. Ka korrupsion. Dhe nuk e di, këta njerëz që vën atje sikur çfarë dreqin u ndodhe, vëlla, sikur këtu është tamam ai termi infeksion. Por ka një problem tek ne. Ne japim besën në individit, jo parimit. Besa apo omerta? Po ja dhe individit për mua është problem. Po pra, po Po ja dhe një parimi, pra ti nëse i jep besën një parimi, është shumë më ndryshe. Po të përjashtohen njerëz me integritet nga një parti, unë mendoj se Edi Rama dhe Partia Socialiste nuk e ka luksin, vëlla, për kërkimin e mandatit të katërt. Parti perfekte nuk ka. Dhe mos harroni më kryesorën. Jo, mos ta ndjerë se votojmë atë, votojmë atë. Edhe La Civita pesën thot. Një, e dini vetë juve pesën për shpull.